dashi. Dita e sotme do të jetë pozitive. Merit për këtë ka pozicioni favorshëm i hënës në shenjën tuaj, që ju dhuron energji të shkëlqyera. Në punë dhe biznes, do të gjeni zgjidhje të shpejta për probleme të cilat do t'ju paraqiten. Demi. Ditë ideale për të gjithë ata të cilët duhet të shfrytëzojnë aftësitë e tyre praktike dhe për të përfituar nga mundësitë e mira që do t'ju paraqiten në sektorin profesional. Në aspektin do të lini paksa pasdore njeriun e zemrës. Binjakët. Sot nuk do të mungojnë mosmarrveshjet në marrëdhëniet në çift që kanë të bëjnë me edukimin e fëmijëve. Gjithashtu, duhet të gjeni kohë të lirë për të bërë punët e shtëpisë. Dashuria nuk mungon, por do të ndjeni dëshirën brenda jush për të larguar nga gjithçka. Gaforia. Jeta profesionale do të përshkohet nga lajme të mira dhe të këqija që do të alternohen rrufeshëm si re kalimtare. Mbrëmja mund të jetë e veçantë për dashurinë nëse se karakterizohet nga ndonjë gest romantik. Luani. Me hënën fati do t'ju buzëqesh sërish. Përfitoni me njëherë për të larguar nga monotonia jetës së përditshme. Nisni projekte të reja dhe organizoni takime me miqtë tuaj më të mirë. Virgjëresha. Dita e sotme do të nisë shumë mirë. Afërdita dhe Marsi në aspekte të favorshme do të favorizojnë shumë sektorin e ndjenjave. Do të jeni më të hapur krahasisht të tjerëve dhe do të jeni të gatshëm për të përfituar nga çdo rast. Peshorja. Hëna ju dhuron energji dhe optimizëm për ta përballuar sa më mirë këtë ditë. Parashikon konkurenca të ndershme dhe iniciativa të guximshme në punë dhe në dashuri. Akrepi. Kjo periudhë do të jetë pozitive për sa i përket dashurisë dhe sektorit ekonomik. Ndërsa në sferën familjare do t'ju duhet të sistemoni gjërat që nuk funksionojnë ashtu siç duhet. Shigjetari. Ditë e karakterizuar nga ndryshime të papritura nga të cilat do të nxirrni avantazhe fal aftësive tuaja për të vepruar me shpejtësi. Hëna në shenjë ju bën të jeni më të shoqërueshëm, më energjik dhe të vendosur. Bricjapi. Edhe pse sfera financiare do të jetë favorizuar, duhet të keni kujdes, sepse afërdita do të kalojnë në kundërshtim me shenjën tuaj duke ju bërë të shpenzoni për gjëra të kota. Ujori. Ju pret një ditë e bukur e mbushur me takime dhe iniciativa dhe projekte. E shkëlqyer për të kaluar momente të këndshme dhe argëtuese me miqtë e zemrës. Peshqit. Sot do ta keni më të vështirë se zakonisht të merreni vesh me kolegët e punës. Shmangeni gjykimet sipërfaqësore që mund t'i vënë në vështirësi në ambientin në të cilin ju punoni.